Më shumë se gjysma e territorit të Shqipërisë do të rrezikohet gjatë ditës së mërkur nga zjarret. Alarmin e jep Qendra Kombëtare për Parashikimin dhe Monitorimin e Rrezikeve Natyrore. Harta e zonave më të rrezikuara përfshin pjesën kufitare të rrethëve Shkodër, Puk, Lezhë, Mirdit, zona kufitare rrethëve Tiranë, Kavaj, Peqin, rrethi Mallakastrës dhe rrethet në kufime të si dhe gadishulli Karaburunit dhe Riviera. Ndërkaq, temperaturat e larta kanë shkaktuar disa vatra zjarri në të gjithë vendin. Situata më e vështirë shënohet në zonën e Shëngjinit ku një zjarr që ka përfshirë brezin e Pishave, po rrezikon disa depozita karburantësh dhe banesa. Në zonë kanë shkuar forca zjarrfikse, që po hasin në vështirësi për të vënë flakët nën kontroll. Një vatër zjarri ka përfshirë edhe pyllin me Pisha në fshatin Kras të Krujës. Për shkak të terrenit dhe kushteve atmosferike, zjarrfikse të ndeshën në vështirësi në shuarin e zjarrit, që ishte në përmasa të mëdha. Dy vatra zjarri janë regjistruar edhe në qarkun e Shkodrës, ku flakët kanë përfshirë 40 hektar pyje dhe kullota në fshatin Muglesh dhe Bushat. Ndërkaq, në Sarandë, magazinat industriale në zonën e Vrionit u përfshin nga flakët bashkë me një banesë aty pranë, ndërsa disa të tjera u rrezikuan. Flakët kanë përfshirë edhe shumë vreshta në zonë, ndërsa banorët akuzojnë zjarrfikset se kanë bërritur me rreth 2 orë vonesë. Dyshimet e para janë se zjarri mund të jetë vënë nga barinjtë.